Pasi kontrolluan shtëpinë e saj, autoritetet ruse kanë akuzuar gazetaren televizive Marina Ovsvajnka për shpërndarjen e informacionit të rrejën për forcat e armatosura. Avokati i saj tha më 10 gusht se klienti aty u arrestua për akuzat për shpërndarje publike të informacionit të rrem për forcat e armatosura ruse dhe mund të përballet me 10 vite burg nëse shpallet fajtore. Avokati tha më herët në Telegram se policia hyri në banesën e klientit së tij në Moskë dhe e kontrolloi atë pa praninë e saj. Më 14 mars, gazetarja ishte shfaqur në transmetim të drejtë për drejtë gjatë edicionit të lajmeve në televizionin shtetëror të Rusisë, Channel One, duke mbajtur një mbishkrim brapa prezantueses me të cilin dënoi luftën në Ukrainë. Mbishkrimi në rusisht thoshte: "Jo luftës, ndaleni luftës, mos i besoni propagandës." Ata apo ju gënjejnë këtu, një gjykatë e qarkut në Moskë, më 8 gusht e urdhëroi atë të paguante një gjoh prej 40.000 rublash, $660, për postimin e saj të fundit në internet që protestonin kundër luftës së vazhdueshme të Rusisë në Ukrainë. Para kësaj, e njëjta gjykatë e gjobiti gazetar me 50.000 rubla, $825, për shkak të protestës së saj kundër pushtimit rus me mbishkrimin "Putin është një vrasës, ushtarët e ti janë fashist." Ajo dhe dërheqin nga Channel One dhe kaloi disa muaj jashtë vendit për fshirë Ukrainën, duke shprehur vazhdimisht kundërshtimin e saj për luftën.